Në sallën e Këshillit Bashkiak të qytetit të Durrësit u zhvillua ditën e sotme shorti publik për përfituesit e banesave kolektive në zonën e re për zhvillim Manz. Në këtë shorte u bë e mundur ndarja e 42 apartamenteve për ata banorë të cilët humbën banesat e tyre nga tërmeti 26 nëntorit të 2019-s. Metodologjia e përdorur sipas shortit u mbajt për dy apartamente në këtë zonë. Ata që u ftuan të parë të merrnin pjesë në shorte ishin familje që kanë humbur familjarët nga fatkeqësia natyrore, familje që kanë në përbërje persona me aftësi të kufizuar, familje një prindërore që kanë në ngarkim fëmijë ku përfshihen vajza dhe nëna, të moshuarit që kanë mbushur moshën e pensionit, familje në skemën e ndihmës ekonomike dhe të rënët në krye të detyrës. Kryetaria e emëruar e Bashkisë së Durrësit, Emiriana Sako, u shpreh se apartamentet në njësinë Manz do të përfundojnë brenda këtij viti. Sot në fakt kemi hedhur shortin e parë në apartamentet që mbarojnë brenda këtij viti. Bëhet fjalë për dy pallate në njësinë administrative e Manës, tek City i Ri. Kemi edhe dy objekte të tjera të cilat i përfundojmë dhe ato gjithashtu brenda vitit, por atje do të aplikojmë një mënyrë tjetër, edhe ato të miratuar me Këshill Bashkiak, ku gjithë banorët shprehin dakordsinë për apartamentin që do të përfitojnë. Kështu do të kemi një marrëveshje me dispalve, të cilët do ta miratojmë në Këshill ashtu siç do të na vijë nga banorët. Sako gjithashtu tha se një volum i madh i objekteve do të ndërtohen atje ku ka qenë me qëllim marrje në konsiderat të familjeve që kanë jetuar përpara fatkeqësive në këto vende. Durrësi ka një specifik tjetër nga qytetet e tjera, pasi një volum i madh i objekteve do ndërtohet në vendin aty ku kanë qenë dhe këto pallate janë parashikuar që të ndërtohen sigurisht në bazë duke marrë në konsiderat familjet që kanë jetuar përpara fatkeqësisë. Qyteti Bregdetar ishte një nga qytetet më të prekura nga fatkeqësia natyrore, duke bërë kështu që shumë familje përveç humbjeve të dashurit të tyre humbën edhe banesat.